والله جل جلاله صلى عليه وسلم صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله ذو الجلالة فلم درم صلوات ذا سلامة درقم بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميلنا تي بشوكت تي ذن بجيث عطا تسيلت نجيكي نروقنا تي درنا ديتن جيكيميت të nderuar shiques të vartit, ju përshëndesim me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala qofshin mbi ju. Jemi me rubrikën ta njohim Allahun subhanahu wa taala dhe tema në këtë rubrikë ka të bënë me shpërblimin dhe dënimin të cilët janë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Në qëfë se njëriu dëshiron të njohë Allahun subhanahu wa ta'ala, atër lexon mbi shpërblimet Allahu subhanahu wa ta'ala, lexon se qëfar dënimi ka përgatit Allahu për ata të cilët nuk e ndjekin rrugën të cilën e lipë Allahu dhul gjelal. Andaj, gjeneti dhe gjehenemi balans për njerëzimin qka ka njerës të cilët dëshirojnë të stimulohen me të mirë, e duan të mirën, Allahu dhul gjelal në tregon për këta mirësit të ti, ka njerës të cilët frigohen nga e keqja, vetëm se nga e keqja, dhe Allah Gjushanuhu ka përgatit për këta njerës këtë të keqe. Andaj edhe njeriu çdoherë është ndërmjet shpresës dhe frikës. Çdoherë ne si musliman kemi shpresë në xhenetet të Allahut subhanahu wa taala, mirëpo i frigohemi dënimit të Allahut dhul xhelal. Andaj për këtë arsye Imam Ahmed rahimullah thotë, në qoftë se njëna prej këtyre është më shumë se tjetra, atër njeriu mund të shkatrohet. Andaj ne si musliman e kemi për obligim të mbajmë një mesatari me këta dyja. Çdoherë kemi frikë nga Allahu subhanahu wa taala, veprat tona të cilët i bëjmë se vallë a na pranohen apo nuk na pranohen. Në këtë kontekst Aliu radhiyallahu anhu thot, sikur ta di se një sejdë më është pranuar tek Allahu subhanahu wa taala, do të rija i qetë. Kabulli, pranimi i adhurimeve është çështje e krijuesit, ati i cili është në qiell edhe i din kret gjërat. Për këtë arsye, dhe njëherë gjemati parashtron pyetje o xhallarëve për dëni çështje të namazit, e kam kry kështu, e kam bë kështu hoxha, a e kam kabul namazin? Çështja e kabulit pra, ta kemi parasysh, është ti me Allahun. Këtë sekret e din vetëm Allahu subhanahu wa taala sa ta pranon ti adhurimin. Mirë po, tek hoxha shkon edhe pyet se a e kam në rregull në qoftë se këtë e kam lënë ose e kam bërë këtë adhurim e kështu me radhë, edhe hoxha të tregon se namazin e ke në rregull. Sipas asaj formës që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kabulli i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këtë kontekst ta dim se Allahu thotë inma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, Allahu pranon veprat për të devotshmive, ata të cilët janë të devotshëm dhe Allahu subhanahu wa taala, Allahu xhanu i pranon veprat e tyre, ndërsa të devotshmit veprat i bëjnë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu nga ana tjetër është edhe dënimi i Allahut subhanahu wa taala, kemi frikë nga dënimi i Allahut, mirë po kemi shpresë tek Allahu xhelaluhu në xhenetet e Allahut dhul xhelal, për të cilët Allahu subhanahu wa taala i hap dyert e mëshirës dhe thot wasariu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin, dhe shpejtoni në xhenetet e Allahut
në faljen nga Allahu Gjeleshanuhu në gjenetet Allahut Subhanuhu wa Ta'ala, gjërsia të cileve është më e madhe se sa toka dhe qiejtë. Andaj, njeriu çdoherë stimulohet kur i tregohet diçka për vlerat e mëdha të cilat i kanë dhuntit e Allahu Subhanuhu wa Ta'ala i ka kish përblimi Allahu Gjeleshanuhu. Çdo gjë të cilën e ban, Allahu Subhanuhu wa Ta'ala nga mëshira e ti, të shkruan sevap. Prendjet sevape, starti i një sevapit është 10 deri në 700 sevape, deri në pakufi, kretë kjo varet nga sinceriteti it, si që ka thamë për nga meri së sëram, në që fse njeri u e jep një hur për hirtë Allahut, Allahu Gjeleshani hu ja shton në që fse ka sinceritet edhe ja rrit atë dhe për jaban sa kodra e uhudit në shpërblim. Për këtë arsye, shpërblimet me të cilët shpërblen Allahu subhanahu wa taala janë shumë të mëdha. Dhe i dërguari Allahu subhanahu wa taala ka thënë me të vërtet artikulli i Allahut është shumë i madh edhe ai është xheneti. Ka shpërblen Allahu subhanahu me xhenet, ai ka shpëtuar. Fa man zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Shpëtimi, suksesi i njeriu çka është ai i cili shpëton nga zjarmi i xhenemit, nga dënimi i Allahut, dhe hyn në xhenet, ky njeri është i shpëtuar. Ky njeri është i lumtur, ky njeri ka korur sukses. Çdo kush çka shpëton dhe hyn në xhenet, ky është i shpëtuar. Çdo kush çka hyn në xhehenem, ky njeri asesi nuk ka shpëtuar dhe ky çdo herë do të jetë në vuajtje dhe përjetime të këqija. Të flitet për xhenetin e Allahut subhanahu wa taala është diçka e gjatë edhe dietarët kanë shkruar libra të mëdha në lidhje me këtë çështje, njëjtë edhe për dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Bile disa problemave kanë shkruar libra 3-4 vollume në lidhje me dënimin në varr dhe çka ndodh me njeriu në varr, i kanë se kret transmetimet çka transmetohen për këtë çështje. Kurse, për ma gjërë më tepër, ajetet edhe hadithet që ka flasin për këtë janë të shumëta. Mirë po si që cekë, muslimani duhet të njofë Allahun Gjeleshanuhu duke kujtuar shpërblimet e Allahut, duke të reguar edhe për, duke njohur edhe dënimin Allahut, subhanahu wa taala, se dënimi Allahut është i rept. Andaj, çdo herë vërejmë në Kur'an, Allah subhanahu wa taala fillon edhe të regon për begatite, Gjeneti do beshqiri ledhina amenu amilu salihat, përgëzoja ta të cilët kanë bërë vepra të mira, kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, për ta do të ketë gjenete të cilët redhin lumej, begatit të mëdha nga Allahu subhanahu wa taala, shiqejnë karshime njëni tjetrin, kanë ushqime, çka të duan ata, më njëherë pas ka edhe dënimi Allahut është i ashpër, ata të cilët i mohojnë ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Andaj, xhenetin e ka përgatitur Allahu Gjeleshanuhu për robrit e ti besimtar, xhehenemin e ka përgatitur për ata të cilët nuk e besojnë Allahun subhanahu wa taala. Ka ndodhur një rast interesant, një hoç me talebën e vet, me nxënësin e vet. Nxënësi i vet ka mësuar në kohë të gjatë të ky hoxha, mirë po një ditë prej ditësh, qelet me atë hoxhën e ti, imamin e vetë, edhe thotë, këm një problem personal në familjen time, a ke mundësi të më këshilosh diçka të zgjedhi këtë problem. Edhe hoxhë thotë, në qëfë se kemi mundësi, thotë, dëtë ndimojmë. Thotë, unë e kam një prind, e kam një bapë, normal, prindi duhet të respektohet, bile edhe me qenë, jo besimtar, mushrik me qenë, prap duhet të respektojsh si bab, apo si nan. Kjo është ajo të cilën ne mëson neve islamin. Andaj, ky nxënësi i thot hoxhës, mirë po thot, e keqja të keqes është se prindi im, baba im, e ka një vest të keq, pin alkohol. Ajo që ka është të ende më interesante, është se para se të pinë alkohol, thot, inna Allahe gafurur rahim,
Allahu është falës mëshirues. Çka të bësh Allahu Zhëshanuhu ta falë? Kjo është realitet. Edhe i thëtë hoxës nuk di se si të cilëm me përindrin tim. Me një anë thëtë pinë alkohol, nga në qëtër thëtë Allahu është falës mëshirues. Edhe vazhdon pinë alkohol duke lexuar këtë ajet kuranor. Mirë po, njëriju mund të mëson dije, dhe njerë mund të i mungoj përvoja, ose nuk din si të gjindet me momentin. Andaj, ki hoxha i thëtë, unë do të mësoj diçka, kur prindi itë, kur baba itë, dhe të veproj e kështu. Kur të filloj e thëtë të pin, aj alkohol, edhe të thosë, inë Allah e Ghafurur Rahim, Allahu është falës, falë shumë, mëshirues, atër thët ti, vazhdoa, thët ajeti kuranor, ku Allah Gjëshanë thët, wa enne l'adhabi hu l'adhabi l'alim. Kështu ka thënë Allah s.w.t. në Kuran, nëbbi ibadi enni enel Ghafurur Rahim, të regoj, o Muhammed, robërve të mi, se me të vërtet, unë jam falës dhe mëshirues, Allah Gjëshanë hu falë shumë, mëshira e ti ka plënë gjithë gjë. Mirë për çka, wa enne l'adhabi hu l'adhabi l'alim, edhe dënimi im është shumë jashpër. Dhe ki nëzën si thët shkova, thët, në shpi prapë thët, këthejem edhe filloj thët, babaj të pinë alkohol edhe të lexon në Allah Ghafurur Rahim, atër thët ja lexova jeti nëbbi i badi enni enul Ghafurur Rahim, wa enne l'adhabi hu l'adhabu l'alim, të regoju njerëzve se Allahu është mëshirues, mirë po edhe se dënimi ti, gjëhenemi ti e shumë jashpër. Atër thot si kishte shishe në goj, e hodhi dhe u pendu të kallahu subhanu e tala. Andaj përkujtimi të kënjërzit bëndobi. Po marë parasisht njëriju qëfar mëkat i ban, nuk duhet të humbi shpresën të kallahu subhanu e tala. Sepse me dëvërtet gjeneti Allahu Gjëshanu hu është i përhershëm, nuk zhduket as njëherë. Edhe gjëhenemi Allahut është i përhershëm, nuk zhduket as njëherë. Andaj, një vepër të cilën e banë duhet të kesh kujdes të madh, se njeriu në qofë se vdes me pabesim, vdes duke i bon shirkë Allahut, rrezikun shumë i madh është për gjithmonë në zjarmin e gjehenemit, nuk del as njëherë prej gjehenemit. Për këtë arsye, gjdoherë ulemaja japin rëndësi të uhidit, besimit, që ka njerëzit të mos i bëjnë shirkë Allahut, të mos i bëjnë shok Allahu subhanahu wa taala. Andaj nuk është edhe interesante se shumica e të krishterëve kthehen, bëhen musliman, dënjëherë edhe jahudit, dënjëherë edhe budistët e kështu me radhë, edhe ateistët ato që nuk besojnë asgjë kthehen në islam. Pse? Rreziku që e dim ne muslimant për shirkun, se njeriu në të se vdes në shirk, hin në xhenem dhe nuk del asnjëherë prej tij. Andaj vetë të krishterët e potencojnë dhe thonë sikur ne krishterët të punonim sa punojnë muslimant apo në disa vende ka thonë ne sa punojmë kashi muslimanve muslimant kishim punu atë shumë atër shumë me ma shumë do të bofshin njërzit musliman. Ata mundohen mirë po nuk e kanë këtë dërt, nuk e kanë këtë gajlit të cilën e kemi ne si musliman, sepse ne e dim se jemi në hak, ata e dim se janë në gabim. Dhe për këtë arsye, shumë prej priftirinve të mdhej, të cilët kanë lexuar dhe janë thellu në shkencë, në fund të thotë fjalën La ilaha illallah, dhe pretendon dhe tregon se Kurani është fjalë Allahut, ndërsa tek ne krishterët ose tek jahudit, ata vetë të regojnë se ka hi dore njëriut dhe citatet, ajetet i kanë shkruajtur si kanë dash ata. Për këtë arsye, gjdoherë njëriut duhet të ruhet shirkut, sepse Allah s.w.t. thët, inna Allah e harramaha, alel kafirin, me dëvërtet Allahu Gjeleshanuhu gjennetin e ka bo haram për qafirat, për pabesimtarët, për ata të cilët i bën shirkë Allahot, për ata të cilët i lutën tjetër kujt për posë Allahot, për ata të cilët i lutën
zotrave tjerë përpos Allahot. Për ata të cilët ju lutën voreve, ju lutën njerëzve dhe nuk ju lutën Allahut subhanahu wa ta'ala. Në qëftë se këta njerëz mendojnë se ai njeri i cili është i vdekur të bën dobi, këta i bëjnë shirkë Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Gjeleshanu është ai cili duhet t'i lutemi. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, krijesa më e mirë në sipërfaqen e tokës, nuk na tolerohet t'i lutemi atij. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka ardhur me të vetmin qëllim, çka të adhurohet vetëm Allahu dhe të mos i bëhet shirk dikush tjetër në adhurim Allahut subhanahu wa taala. Të mos i bëjmë shok Allahut në adhurim. Adhurimin t'ja dedikojmë vetëm Allahu subhanahu wa taala. Ibadeti, adhurimi si bëhet as melekut, as xhinit, as pejgamberit, as dikujt tjetër, as dënie vlias, pa marr parasysh se kush është ai. Allahu subhanahu na drejtohet neve si musliman në Kur'an edhe thot: "Wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib." Dhe kur robrit e mi pyesin për mu, se ku është Allahu, unë jam afër. U gjibu da'vet e da'i i dha da'an. Kur një farë ndërmjetësimi? Nuk është si të krishterët, të shkojsh tek prifti dhe prifti të lutë Zotin të të falen ti më katët. Allahu Gjeshanu direkt të drejtohet ti o musliman edhe të tëtë, u gjibu da'vet e da'i i dha da'an, unë i përgjigjem lutje se lutësit kuraj më lutët mua. Ku ti jesh, lutjo Allahu subhanahu wa taala, nuk ka nevojë të jesh në xhami, nuk ka nevojë asesi udhu billah të ndërmjetëson hoxha apo evliaja ose varri e kështu me radh. Direkt lutjo Allahu subhanahu, Allahu thot ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet mu. Dhe çka? Falistajibu li, le të më luten mu Allahu subhanahu wa taala. Sepse Allahu është ai i cili i pranon lutjet. Andaj, vëllezër të dashur dhe motra të dashura, të kemi kujdes në çështjen e shirkut. Të mos na kaplon vdekja edhe ne duke i bërë shirk Allahu subhanahu wa taala. Se qëllimi i shejtanit është njeriu ta çojë në kufër dhe në shirk. Pra, të mohon Islamin ose ta bën rival dikant me Allahun subhanahu wa taala, ta adhuron dikant tjetër përpos Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, Allah Gjushanu i thëtë pejgamberit së sëlam, edhe pse pejgamberit asësi nuk mund të bjerë në shirkë, sepse ka rujtë Allah subhanahu wa ta'ala, la in ashrakta, la yahbatan na amaluka. Në qëfë se i banë shirkë Allahut, dhe për atua ja asgjësohën. Nuk kanë kurfar vlerët e ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjdo harë dikush në këtë qështë që thëtë si mundet gjithë këta kryesa, shumica e njerëzve janë pabesimtarë dhe kretë këta të hinë në gjehenem. Ne mund të themi në anën tjetër, si mundën këta krijesat të mos e besojnë Allahun Gjeshanuhu, kur Allahun Gjeshanuhu gjitha ta të mire e ka dhanë, edhe këta i bën kufër e mohinë Allahun Subhanahu wa Taala, ku është pra këtu drejtësia? Andaj, Allahun Gjeshanuhu i ka lanë njerëzit të lirë, ai që ka e besonë Allahun, Allahu, atë është përblen me gjenet, a i cili e mohon Allah subhanahu wa taala, i bëm shirkë Allah Gjeshanuhu, atë ështëin në gjenem. Mirë po edhe gjeneti edhe gjenemi janë grada. Për gjenetin e ka tregu për nga Meris e Islam se i ka 8 dyer, edhe për gjenemin se është me 7 dyer, dhe njërzit janë grada në gjenem. Më poshë janë munafikët, ata të cilët pretendojnë se janë musliman, mirë po brenda në brendësinë e tyre e fshehin kufrin, këta janë fi derkil esfeli minan nar, në fund të zjarmit të xhenemit. Allahu na ruaj prej hipokrizisë dhe prej nifakut munafiklëkut. Andaj, ndonjëherë dikush mund të thosë se ka pabesimtar, ka të jehudi apo të krishterë, çka kanë bërë mirësi. Dikush prej tyre ka zbuluar kompjuterin, dikush prej tyre ka zbuluar rrymën, çka njerëzit çrbehen me të. Këtu që ka themi ne, gjehenemi nuk është kret një loj. Ai për atë mirësit e cilën e ka ba, ndështë Allah Gjeshanu jep një të mirë në këtë botë, ose në gjehenem nuk është në fund të gjehenemit, është dikundi më nalt në gjehenem. Mirë po, si mendim se është gjehenemi, i cilin është dënim,
ja Allahu subhanahu wa taala. Dënimi më i vogël për të cilën është mundu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka mingja e tij Ebu Talibit ta pranon Islamin, edhe çdo herë ka thënë thuj la ilaha illallah, mirëpo nuk ka qenë caktimi i Allahut të bëhet musliman. Pak para vdekjes i shkon i dërguari Allahut dhe thot ja am kul la ilaha illallah kelimeten uhaju bika biha idallah, o mi gjok, ka pas minq, o minqja im, me anën më të bukur, me fjalet më të mira, thuj la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar tjetër përpas Allah, dhe të mnjerë. Me këtë fjalë thot un do të argumentohem nesër përpara Allahut subhanahu wa taala. Në qëfë se e thu këtë fjalë, do të shpëtosh nesër tek Allahu Dhul Gjelal. Mirë po, njëri u ka këshilus të mirë, ka edhe të këqi. Ata të cilët kanë qenë rreth pak para vdekjes së Ebu Talibit, Ebu Gjehli, i kanë thënë, e targa bua millet i Abdul Muttalib, a do të alon shfejnë e babalarve tonë, do të ndjekish këtë të rivin, fjalë të këti të cilët ti thotë, edhe që ka tha? Transmetu si hadithit, Abdullah ibn Mesud i thot, huva alel millet i Abdul Muttalib, që ka tha, unë vdes në fejnë e Abdul Muttalibit, pra a i vdic në fejnë e Abdul Muttalibit edhe shkoj si pabesimtar. Mirë po kjenë dimoj për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, një kotë të gjatë, atër zbritja jeti kuranor, u mërzit për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, se nuk e pranoj ki islamin, edhe që ka tha Allah s.a. Inneke la tahdi men ahbabt walakin Allah yahdi men yasha. O Muhammed, udhëzimi nuk është në dorën tënde. Ti nuk udhëzon këtë do ti. Allahu është ai i cili udhëzon. Kafir nuk ka më të njohshëm. Sikur ti ishte ashtu, pejgamberi këtë familjen e vet do ti kishte bërë musliman dhe Bilalit kuri nuk do ti kishte ardhur rendit të bëhet musliman i cili ka qenë i Etiopis, pra Zezak nuk ka qenë Arab. Njëtë Suhejbe Rumi, cili ka qenë prej Romakve, Selman el Farisiu, cili ka qenë prej i Fursit, apo Iranit, Irakit të Sodit. Mirë po, tek Allah Gjëshanehu shkohet me devoçmëri dhe shkohet me sinceritet, shkohet me vullnet dhe jo me dhunë, apo me njoftësi e kështu me radhë, apo me rishvet. Për këtë arsye, ndet me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ndihmoi 3 vjet gjatë bojkotit, nuk kishin edhe çka të hanë. Ndeti me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirëpo nuk e besoi të dërguarin e Allahut, kjo nuk i bani dobi. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu." Ai cili nuk e beson Allahun, nuk bën vepra të mira, nuk i bën dobi në sebi i tij. A është mingja e pejgamberit, a është gjali i axhës pejgamberit, a është gjali i pejgamberit, a është nana apo baba i pejgamberit. Ska të ka Allahu subhanahu wa taala me të njofshëm. Të ka Allahu shkohet me besim të sinqert vetëm tek ai. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u pyet, o i dërguari i Allahut, ai ka bënë ndonjë farë dobije se kit të kanë ndihmuar ti, pra Ebu Talibi? Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Po edhe atë shumë. Sikur të mos më kishte ndihmuar mua, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të ishte në fund të zjarmit të xhehenemit. Mirë po tashtot ki e ka dënimin më të ullët për kretë gjenemlive. Qka? Do t'i vishen disa nale dhe do t'i vlenë trunt këti pra edhe pse ka qenë mingja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ki është dënimi më i vogël. Qka do t'a ketë dëni gjenemli? Dëni pabesimtar? Qka ngele tërë për të tjerët? Andaj, në gjdoherë lusim Allahun subhanahu wa taala të në mbron për e zjarëmit të gjehenemit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahumma inni es'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. O Allah, unë kërkoj për teje të më japësh gjenetin dhe çdo gjë e cila më çon nga gjeneti. O Allah, Allahumma inni a'udhu bika min an-nar. O Allah, unë kërkoj mbrojtje për teje të më mbrosh nga zjarmi i xhehenemit dhe çdo vepër e cila më çon në zjarmin e xhehenemit. Kjo ishte pra duaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo herë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bën këtë dua edhe në namaz. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, o Zot, më mbroj prej dënimit të varrit. Njeriu që është në varr dënohet. Për këtë arsye Uthmani radiallahu anhu, kur është
ulur mbi dëni varë, kur ka vdek dikush, ka qajtur shumë, edhe i kanë thanë, se kur përmendet gjeneti dhe gjenemi nuk qanë atë shumë sa që kur përmendet vari, që ka thot, e kam dëgjuar të dërguarin Allahu sallallahu aleyhi vësallam, duke thanë, al kabru awwalu manazil akhira, vari është shtëpia e parë e ahiretit. Në qëfë se në varë je mirë, atër më të qje e ke malet. Në qëfë se në varë nuk je mirë, atër të qje e ke ndëmëran. Andaj, të ndëruar të leshiquës të të vartit, lusim Allah më në tala të nëmbron nga dënimi i ti edhe të nashtin në gjenetet e ti me mëshiren e ti. Kjo ishte gjithçka sa i përket shpërblimit dhe dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala, ndërsa ata fjalë të cilët i kemi thënë shpresojmë të jem të sinqerta për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, shpresojmë të kenë dalur nga zemrat tona dhe kanë dëpërtuar thellë në zemrat tuaja. Deri në emisionet tjera të nderuar shiques, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jalla jalaluhu sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam dhaka alladhi rabbul ulama.